Në këtë banes, në fshatin Zez të Fushkrujës, u rrit dhe jeton Gjisela Maloku. Në kushtet të vështira, ajo ka përballuar jetën prej 20 vitesh, vetëm me nënën dhe motrën e saj më të vogël, kur varfëria dhe skamja mbi zotëron kudo. ABC News pa nga afër banesën e saj. Taf Maloku, gjyshi i saj, në gjendje të vështirë emocionale, tregohet i gatshëm për të na pritur dhe për të na treguar historinë siç ai e di. Kam qenë mitali se ishi gëbu ka thët, e në shkoha bënë e apresion, kam marri, kam taku, që kam pas në i leko e kam qu. Dhe nuk të kanë treguar këto ditë. Për këtë të mhabete se kam dikë, për zotin vesh ka televizor, unë ka, që për deshe të ka dhe, kam marri të shikë, kam marri nga Italia. I moshuari kërkon që politika të mos përfshihet në këtë histori. Politikat mos bëjnë grinin një me tjetin, nodhi qifti nodhi, unë një falendrej për shemë, asë se shaj Bashën, asë se shaj Sari Berishën. Dhe më thonë, kanë marrë vesh për i qëllim, kanë thonë që është jetime. Dhe më thonë, jetime, mi për të shenë 30 ditë se shërbën. Gjyshi i Gjiselës shpresojnë që historia dashuris ndërmjet në besës e ti dhe Regjepit të kurorëzohet me një fund të lumëtur. Dëri shala, bashkohan të amore, se pëso punë burku, burku s'ka si gjonë, se s'ka më praniri, asë s'ka praniri, asë gosimë s'ka praniri, jenë gatru, se jenë duke gatru të mbletë. Gjisela Maloku është marrë mbrojtje nga policia, pavarësisht se ajo nuk e ka pranuar atë. Megjithatë, pranë shtëpisë ku banon 25 vjeçarja, para ditën e së martës, ABC News nuk vuri re praninë uniformave blu. Po ashtu, edhe ditën e hënë, gjatë lëvizjes së saj në Tiranë, ku dha disa intervista në dy televizione, Gjisela Maloku nuk është shoqëruar nga ndonjë efektiv policie.